gjinë, të dashur miq, ju uroj mirëseardhje në ceremoninë për kujtimore në nder të përvjetorit të revolucionit hungarez dhe luftës për liri të vitit 1956. Për ne, hungarezet, 23 tetori ka një rëndësi të veçantë, festa na kujton revolucionin dhe në të njëjtën kohë simbolizon ndryshimet e vitit 1989, shembjen e komunizmit. Simbolizon vullnetin liridashës të popullit hungarez, një popull që gjatë gjithë historisë së tij ka qenë i gatshëm që të ngrinë të krye dhe luftonte me çdo kusht për një jetë të lirë. Liri nuk do të thotë të jemi vetëm, por të kundërtën. Kërkojmë shok, partner, miq. Këtu në Shkodër, në 1956, ne nuk ishim vetëm. Ju, qytetarët e Shkodrës, ishit me ne. Në një epok, kur jo vetëm akti, por edhe mendimi ishte i rrezikshëm, ju na keni mbështetur. Ju keni luftuar për liri, duke theksuar edhe një herë faktin se sa të afërt ishim dhe betemi me njeri tjetrin ne hungarezët e shqiptarët. E kaluara e përbashkët është madhështore, por edhe e ardhmja ka një rëndësi të veçantë. Vendi im vazhdon të kërkojë miq me të cilët mund të shfrytëzojmë arritjet e lirisë, frytet e mundimeve të vështira brenda bashkimit evropian. Për ne është e rëndësishme që në rjedhën e këtyre partnerve të mund të përshëndesin sa më parë dhe Shqiprinë. Desha të theksoj edhe një herë që Hungaria mbështet fuqimisht të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Ne jemi të zhgënjur për moshapjen e negociatave, jemi të trishtuar se populli shqiptar duhet të presë vazhdimisht. Shqipëria ka një vend brenda bashkimit evropian, ka një histori evropiane, kultur evropiane. Ne do të bëjmë çmos që Shqipëria të antaresohet dhe populli të mos humbasë të shpresën. Të dashur miq, tani kujtimi i revolucionit të 1956 e bashkon kombin hungarez dhe vetëm duke qenë të bashkuar mund të arrijmë rezultate të larta. Ky mund të jetë një shembull edhe për shqiptarët. Vetë qytetarët e këtij vendi mund të zgjidhin problemet e vështira, vetëm ju bashk mund të kapërceni pengesat që janë para jush. Largimi nga vendi nuk mund të jetë zgjidhja e nevojshme. Identiteti dhe kultura shqiptare mbrohen më mirë këtu në Ballkanin Perëndimor dhe na pasuron të gjithë neve që bashkëtojmë në Evropë. Unë uroj që edhe pasardhësit tanë të vlerësojnë dhe shijojnë këtë pasuri. Ju falenderoj për pjesëmarrjen, ju falenderoj që mund të festojmë bashkë dhe mund të kujtojmë heronjt hungarez dhe shqiptar të vitit 1956. Ju ashtypit 7 foto, 7 komo. Ju mbëllë me të. Ta në mëzua ashtypit 4, më të cilë gjithë.